Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në edicionin informativ qendror. Do të jemi së bashku, por njihemi si fillim me titujt kryesor. Basha propozon në kryesinë e Partisë Demokratike për zgjedhjen e kandidatëve për deputet dhe kryetar bashkie nga anëtarësia e partisë me formulën një antar një vot. Ai tha se platforma ekonomike për fitimin e zgjedhjeve do të diskutohet me qytetarët në çdo qytet. Presidenti Ilir Meta e konsideron si një hap të rëndësishëm arritjen e marrëveshjes për administrimin zgjedhor, pavarësisht se mund të ketë qytetarë që kishin pritshmëri të tjera për ndryshime më thelbësore. Përkeqësohet situata tek spitali infektiv pasi është rritur numri i shtrimeve të reja, ndërsa 6 pacientë ndodhen në terapi intensive dhe 2 të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar 14 raste të reja. Duke nisur nga 15 qershori, qytetarët në vend mund të përdorin transportin publik për nevojat e tyre. Kapaciteti i lejuar është 80%, ndërsa pasagjerët janë të detyruar të mbajnë maska. Qeveria e Kosovës ka vendosur që nga 8 qershori, qytetarët që hyjnë në Kosovë përmes kufive toksor të mos vetë izolohen për 7 ditë. Hiqet nga e hëna edhe fasha e kufizimeve të lëvizjes. Vinte nga Shqipëria kapet në brigjet e Leçës gomonja që transportonte 300 kg marijuanë në vlerë 3 milion euro. Policia arreston 2 skafistët shqiptar. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, Ardi Veliu, i kërkon personalisht ndjes Zaida Çobës, nënës së 15 vjeçarit të dhënuar nga policia. Veliu është paditur në gjykatë nga gruaja për cënim të nderit pasi publikoi një video ku denigroi figura e saj. Protesta të shumta janë mbajtur në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër racizmit dhe sjelljes së policisë. Protesta janë mbajtur edhe në Australi dhe në disa vende të Europës. Tirana nuk njeh limite, thyen edhe luftëtarin në transfert me rezultatin e thellë 5-0. Kuksi nuk dorëzohet, i jep leksion Partizanit. Të kuqt pësojnë humbjen e 50 radhasi duke prekur fundin. Ishin këto titujt kryesor, vjojmë tani gjërësisht. Vinte nga Shqipëria, kapet në brigjet e Leçës në Itali gomonja që transportonte 300 kg marijuanë në vlerë 3 milion euro. Policia arreston 2 skafistët shqiptar. Një gomone me mbi 300 kg drogë e cila drejtohen nga 2 shqiptar është bllokuar në Leçët e Italisë. Sipas mediave italiane, gomonja me drogë vinte nga Shqipëria dhe Guardia di Finanza e ka ndjekur gjithnatës në det, ndërsa mjeti ecte me shpejtësi të madhe. Gomonja gjatë 6 metra dhe me një motor të fuqishëm u kap në afërsi të ujërave të San Cataldo, në provincën e Leçës, në një operacion të ekzekutuar nga roja bregdetare e Tarantos dhe nga Guardia di Finanza e Barit. Në gomone u sekuestrua 300 kg marijuanë dhe 10 kg hashash, vlera e të cilës kap shifrën e 3 milion eurove. Në pranga janë vënë 2 shtetasit shqiptar, identiteti i të cilëve nuk është bërë ende i ditur. 2 skafistët akuzohen për trafikim të lëndëve narkotike. Sa kaq në një reagim të policisë së shtetit, thuhet se gomonja me drogë u kap në bashkëpunim me autoritetet shqiptare. Kandidatët e ardhshëm për deputet Partisë Demokratike nuk do të zgjidhen nga Lulzim Basha, por nga anëtarësia e partisë. Basha tha se zgjedhjet e ardhshme do të fitohen nga opozita e bashkuar dhe se ka gati planin ekonomik që do ta diskutojë me qytetarët. Kapërcimi i ngërçit politik të krijuar si pasojë e moszgjedhjes së dakordësisë për reformën zgjedhore bëri që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha të thërasë në një takim kryesinë e partisë e për të diskutuar me ta zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Si pasojë e kritikave që mori në vitin 2017, pas publikimit të listës së kandidatëve për deputet, shoqëruar kjo edhe me humbjen e atyre zgjedhjeve, bëri që këtë herë kreu i opozitës të mandatojë anëtarësinë e partisë për të përzgjedhur kandidatët e ardhshëm të Partisë Demokratike që do të kandidojnë përballë Partisë Socialiste. Ky proces do të nisë nga 20 qershori dhe do të zgjasë deri në 15 shtator. Gjatë kësaj kohe, anëtarësia e PD do të selektojë persona që mendon se do t'i përfaqësojnë në parlament, por edhe si kryetar bashkie, nëpërmjet parimit një antar një vot. Në përfundim të takimit me kryesinë, që zgjati për rreth 1 orë, Basha deklaroi se zgjedhjet e ardhshme do të fitohen nga opozita e bashkuar dhe si fokus i tyre kryesor do të jetë ringritja ekonomike. Sfida më e madhe çdo familje, sfida e madhe çdo shqiptari sot është kriza ekonomike. Dhe kjo sfidë nuk mund të zgjidhet nga ata që shkaktuan këtë krizë të thellë ekonomike, duke varfluar, zhvatur dhe taksuar Shqipërinë në këto 7 vite. Ndaj,
e gjithë vëmendja jonë, i gjithë fokusi ynë, i gjithë përqendrimi ynë tani është tek e ardhmja. Është e një ekonomi e fortë dhe një Shqipëri e fortë. Ndaj Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar janë vendosur paraqesin platformën ekonomike ta konsultojnë atë kudo në për Shqipëri. Ne do t'i fitojmë zgjedhjet së bashku me shqiptarët, do t'ju kthejmë qeverisjen në vendit dhe do të kemi në fokusin tonë ringritjen ekonomike dhe ndërtimin e një ekonomie të fortë për shqiptarët që të prodhojë mirëqenie dhe vende pune. Ky do të jetë përqendrimi i gjithë energjive tona. Ne nuk do të humbasim asnjë sekond me gropat dhe kurthet e një qeverie të dështuar në largim, por do të përqendrojmë të gjithë energjinë tonë të Partisë Demokratike, të aleatëve tanë, të Opozitës Bashkuar tek fitoria e zgjedhjeve të ardhshme. Pritet që pas zgjedhjes së kandidatëve për deputet dhe kryetar bashkie, Partia Demokratike të ndesë motorët për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ku pritet që të ketë një garë të fortë, duke qenë se të dy këmbët janë shprehur për fitore të sigurt. Presidenti Lajmeve e konsideron si një hap të rëndësishëm arritjen e marrëveshjes për administrimin zgjedhor, pavarësisht se mund të ketë qytetarë që kishin pritshmëri të tjera për ndryshime më thelbësore. Teksa i akordoi kishës Shën Mëhillit urdhrin Nën Tereza për ndihmën e ofruar pas tërmetit dhe gjatë pandemisë, presidenti kërkoi edhe administrimin e problemeve të varfërisë, teksa tha se në qytetin e Laçit ka ende familje që jetojnë në çadër. Presidenti Meta e konsideroi si një hap përpara marrëveshjen e arritur në mes palëve për administrimin zgjedhor, duke e konsideruar këtë si një hap të rëndësishëm për vendin. Presidenti tha se ishte i vetëdijshëm se shumë prej qytetarëve prisnin më shumë, por shtoi se fakti që u arrit një marrëveshje konsensuale është pozitive. Mendoj se është hedhur një hap shumë i rëndësishëm përpara, kur kam parasysh se cila do të ishte pasoja nëse nuk do kishim pasur një marrëveshje konsensuale midis palëve. Pra, ndoshta ka shumë qytetar apo aktor që nuk janë shumë të lumtur sepse kanë pritur ndryshime dhe më thelbësore të sistemit, por sidoqoftë fakti që kemi një marrëveshje konsensuale është shumë pozitiv, po të kemi parasysh se cilat do të ishin pasojat e menjëhershme të kalimit të njanshëm të një reforme zgjedhore. Do ishin pasojat shumë të rënda. Në radhë parë do zeronin çdo mundësi për çeljen e shpejtë të negociatave me Bashkimin Evropian, dhe së dyti do të radikalizonin edhe më tej situatën e brendshme, që edhe kështu siç ka qenë edhe është mjaft e tepërt për këtë komunitet, për këtë popull me kaq shumë probleme sociale. Presidenti teksa foli nga Laçi, ku pasojat e tërmetit të 26 nëntorit ishin të shumta, u ndal dhe tek përshpejtimi i ndërtimeve për ata që janë ende pas tre mbi kokë, teksa e konsideroi hap të rëndësishëm adresimin e problematikave për varfërinë. Është mjaft e rëndësishme në këtë situatë që e shohim sidomos edhe këtu në Kurbin, që ka qenë nga zonat më të goditura edhe të tërmetit, por edhe me pasojat për shkak të pandemisë, ku ende kemi familje që lejnë në çadra, të mendohet më shumë për këto pasoja sociale që kanë patur qytetarët, dhe këtë në radhë parë duhet ta bëjë politika, duhet ta bëjnë vendimarrësit, edhe kjo kërkon të punojnë të gjithë për paqen sociale dhe për të ofruar siguri, jo vetëm për zgjedhje të lira demokratike, që është i detyrim i parë, por ikosisht edhe për të luftuar dhe për të adresuar varfërinë. Dhe duhet të them edhe një gjë tjetër, që mënyra më e mirë dhe ilaçi më i mirë për të luftuar varfërinë është demokracia. Presidenti u pyet edhe për çështjen e hyrjes së disa kamionëve me mbetje nga Italia që u konsiderua si fake news, dhe tha se këto janë tentativa për të shmangur vëmendjen nga çështjet e rëndësishme që ka Shqipëria. Deklaratat presidenti Meta i bëri gjatë një vizite që bëri në kishën e Shën Mëhillit, ku dhe dekoroi këtë famullim me urdhrin Nën Tereza për ndihmën që ka dhënë për pasojat e tërmetit dhe ato të pandemisë COVID-19.
Nga 14 rastet të konfirmuara pozitiv me koronavirus gjatë 24 orëve të fundit, 10 janë zbuluar në Tiranë, 2 në Shkodër, 1 në Krujë dhe 1 në Durrës, duke çuar në 1246 numrin e të infektuarve në total. Pjesa më e madhe të prekurve paraqisin shenja klinike të COVID-19, ndërsa në spitalin infektiv vijon të ketë shtrime të reja dhe rritje të rasteve. Tirana vijon të kryesoj si vatra me nxehtë të infektuarve me COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit, nga 14 raste pozitive të konfirmuara, 10 i përkasin kryeqytetit, 2 janë zbuluar në Shkodër, 1 në Krujë e 1 në Durrës, pjesa më e madhe të cilëve janë simptomatik. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 193 testime, nga të cilat janë konfirmuar 14 raste pozitive. Përkatësisht 10 raste në Tiranë, 2 raste në Shkodër, 1 rast në Krujë dhe 1 rast në Durrës. Janë kontakte familjare të rasteve pozitive dhe disa prej tyre janë raste të reja në proces hetimi. Pjesa më e madhe të prekurve në 24 orët e fundit janë simptomatik, do të thënë me shenja klinike. Nga fillimi i epidemisë deri më sot, janë kryer mbi 18.000 testime molekulare dhe serologjike dhe janë konfirmuar pozitiv 1246 raste. Edhe pse vijon të rritet numri të shëruarve me 13 pacient që lanë spitalin infektiv gjatë 24 orëve të fundit, aty vijon të ketë shtrime të reja dhe rritje të rasteve. Vijon të ketë shtrime të reja dhe rritje të rasteve në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 30 pacient, 6 prej të cilëve janë në terapi intensive dhe 2 prej tyre janë tashmë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 13 qytetarë, duke çuar numrin total të tyre në 938. Në vendin tonë janë 274 persona aktiv me COVID-19 dhe rreth 70% e tyre janë nga Tirana. Për sa i përket testimeve serologjike në laboratorin e mikrobiologjisë në QSUT janë kryer 2035 të tilla në personel shëndetësor me një pozitivitet të përgjithshëm rreth 7%. Duke nisur nga 15 qershori, qytetarët mund të përdorin transportin urban për nevojat e tyre. Lajmi konfirmohet nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, ku me anë të një postimi në Facebook u kërkohet qytetarëve që të përshtaten edhe rregullave të reja që do të vendosen. Sipas protokollit të miratuar nga Instituti i Shëndetit Publik, u kërkohet të gjithë qytetarëve që të përdorin urbanët të jenë të pajisur me maska dhe të ruajnë distancën nga njëri tjetri, ndërsa kapaciteti i lejuar i transportit publik është 70%. Në lidhje me përdorimin e transportit ndër qytetas nuk ka ende asnjë njoftim, teksa autoritetet kanë njoftuar se po punojnë për nxjerrjen e një protokolli që duhet të ndjekin qytetarët, të cilët do të duhet të udhtojnë nga njëri qytet në tjetrin. Qeveria e Kosovës ka vendosur që nga 8 qershori, qytetarët që hynë në Kosovë përmes kufive toksor të mos vetë izolohen për 7 ditë. Ky vendim është ndër të parët që merr qeveria e re. Qeveria e Kosovës ka vendosur që nga e hëna qytetarët që hynë në Kosovë përmes kufive toksor nuk do detyrohen që të vetë izolohen për 7 ditë. Ky ka qenë ndër vendimet e para që qeveria Hoti ka marrë gjatë mbledhjes këtë të diel në kuadër të lehtësimit të masave kundër COVID-19. Nga 8 qershori lejohet qarkullimi i plot, por me kujdes, si brenda ashtu edhe me Shqipërinë e vendet e tjera të rajonit. Është shprehur kryeministri i Kosovës Avdullah Hoti. Ministri i Shëndetësisë Armend Zemaj tha se qytetarët që hynë në Kosovë do të kontrollohen në kufi nga ekipet mjekësore, do të merren të dhënat që më pas qendrat e mjekësisë familjare në komunat përkatëse, do të monitorojnë gjendjen e tyre shëndetësore. Zemaj tha se me këto veprime do të mundësohet lëvizja e lirë e qytetarëve dhe mallrave, veçanërisht e qytetarëve që hynë në Kosovë nga Shqipëria dhe Lugina e Preshevës. Ai po ashtu kërkoi që të rritet numri i inspektorëve, të cilët do të monitorojnë nëse qytetarët, bizneset dhe institucionet e tjera po respektojnë rekomandimet për të frenuar përhapjen e koronavirusit. Po ashtu nga 8 qershori, qeveria e Kosovës vendosi që të heqë orarin e kufizimit të lëvizjes së qytetarëve nga ora 21 deri në orën 5. Në vendimin e ri është përfshirë edhe përpilimi i një manuali për mbrojtjen nga COVID-19 për të gjitha veprimtaritë publike, në mënyrë që të ketë specifika se si ato të veprojnë që të mos rrezikojnë shëndetin publik. Kryeministri Avdullah Hoti po ashtu kërkoi rekrutimin e 200 specialistëve shëndetësor që të mbikëqyrin zbatimin e këtij udhëzuesi. Ndërkaq, ministri i infrastrukturës Arban Nabrashi
Njoftoi se do të nisë konsultimet me autoritetin e aviacionit civil për të parë mundësinë e rinisjes së transportit ajror. Ai tha se do të konsultohet me kompanitë ajrore dhe do të shohin edhe praktikat e vendeve të tjera për të parë se si mund të bëhet rinisja e fluturimeve. Në Kosovë janë regjistruar deri më tani 1194 raste me koronavirus dhe 31 vet kanë humbur jetën. Pas deklaratave në Komisionin e Sigurisë për nënën e 15 vjeçarit të dhunuar nga policia, kreu i strukturave blu ka kërkuar ndjesë publike dhe personale. Ditën e sotme, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu së bashku me zëvendës drejtoren e përgjithshme Aida Hajnaj zhvilluan një takim me Zaida Çobën, e cila e ka paditur Veliun për cënim të nderit. Pas takimit, drejtori i Policisë së Shtetit shkruajti në rrjetet sociale se me të drejtë zonja Zaida Çobë u ndje lënduar nga komenti i tij, që mori edhe shumë kritika publike. Kreu i Policisë së Shtetit i tha zonjës Çobës se ndjej i keqardhur për komentin e tij dhe shpresonte që të jetë kuptuar nga të gjithë që ato fjalë nuk kishin qëllim fare të justifikonin policin, i cili është pezulluar menjëherë pas ngjarjes, dhe gjithashtu nënvizon se nuk i ka shkuar kurrë mendja të lëndojë zonjën apo familjen e saj me atë koment. Gjykata e Tiranës caktoi masën në arrest me burg për 37 vjeçarin Ronald Kryemadhi, i cili kërcënoi me armë policin që kishte shkuar për ta shoqëruar atë për një seancë gjyqësore, ku përballej me akuzën keq trajtim të mitursh. Avokati mbrojtës argumentoi të zmadhuar ngjarjen dhe vendimin radikal. Kërcënimi me armë që Ronald Kryemadhi ju bëri patrullave të policisë, të cilët kishin shkuar në banesën e tij në Kamës për ta dërguar në ambientet e gjykatës, për një seancë gjyqësore për akuzën keq trajtim të miturish, i kushtoi burgun 37 vjeçarit. Përveç veprës së parë penale, ndaj 37 vjeçarit u shtua edhe kundërshtim me dhuni policisë dhe mbajtje armëve të ftohta. Avokati i Kryemadhit pretendon se ngjarja është hiperbolizuar nga policia gjyqësore, ndërsa e cilësoi radikal vendimin e dhënë nga gjykata. Fillimisht është thënë sikur ky person kishte armë, kishte qelluar madje armë, kishte terrorizuar dhe qytetin, por është bërë një kontroll i imësishëm i banesës, se nuk është gjetur asnjë lloj arme luftarake, qoftë armë zjarri pistolet, qoftë armë kalashnikov. Kjo është arsyeja që duket që edhe policia gjyqësore ka hiperbolizuar ngjarjen. Gjithçka është thajuar, por lë një masë drastike arrest në burg, është shumë e rëndë. Avokati 37 vjeçarit kërkoi zbutjen e masës së sigurisë për klientin e tij, me argumentin se ai nuk përbën rrezikshmëri për shoqërinë dhe është një person në gjendje të vështirë ekonomike. Realisht ky person jeton në kushtet e varfërisë ekstreme dhe mbajtja në tij në masë siguri me arrest në burg do shkaktonte një gjendje shumë të rëndë të familjes, ndoshta një pamundësi për sigura minimumi një etik për fëmijët e tij të mindur dhe bashkëshorten. Ne normalisht kërkojmë një masë më të butë, që edhe një arrest shtëpi ose detyrim për të paraqitur policisë gjyqësore, pasi realisht duket që nuk është person me rrezikshmëri. Prej një viti Ronald Kryemadhi nuk i lejonte 3 vajzat e tij të shkonin në shkollë me argumentin se fëmijët e tij shkollonte Allahu. Historia nisur në maj të vitit 2019, kur shërbimi social në Kamës ndërhyri duke e njoftuar autoritetet përkatëse. Vetvaret në qelinë e burgut, autori i vrasjes makabre të shitësit të bananave në Korçë, Zamir Topi ka dhënë fund jetës të shtunën në mbrëmje në burgun e Zaharis në Kruj, ku vuajnë dënimin personat me probleme të shëndetit mendor. 5 muaj më parë, 42 vjeçari Topi vrau fëmijën e tij Qendror Osmani në pazarin e Korçës, ku ai tregtonte banane. Ngjarja ndodhi në një zonë të mbipopulluar, duke shkaktuar panik tek qytetarët. Zamir Topi fillimisht u largua nga vendngjarja, por u kap disa minuta më vonë nga policia, teksa në dorë kishte ende së patën me të cilën kreu krimin. 42 vjeçari deklaroi atëherë përpara hetuesve se Qendror Osmani kishte prishur varrin e të amës. 5 persona kanë mbetur të plagosur pas një konflikti mes fqinjve në Berat. Sherri i nisur për mbjelljen e ullinjve në tokën e përbashkët degeneroi në përdorimin e mjeteve të forta dhe përleshjen e më shumë se 10 antarëve të 2 familjeve. Sherri mes 2 komshinjve për mbjelljen e disa ullinjve në Berat degeneroi në dhunë fizike dhe goditje me thika dhe mjete të forta mes antarëve të 2 familjeve, duke lënë të plagosur 5 persona. Në lagjen barikat të qytetit, djali i familjes Alibeaj po mbillte disa ullinj në pjesën e jashtme të rrethimit me mur që ndan banesat e 2 fqinjve, kur Viktor Dhana i kërkoi llogari për mbjelljen në tokën e përbashkët, duke e urdhëruar të mos vazhdojë më tej.
Pasi u konfliktuan verbalisht, Viktor Dhana goditi me thik disa herë në trup fqinjin e tij Eriona Libejajin. Pas kësaj, persona të tjerë nga familjet Dhana dhe Alibejaj dolën nga banesat dhe u përfshin në sherr me njëri tjetrin, duke goditur me sëpata dhe sende të forta. Të plagosur nga përleshja mbetën 67 vjeçaria Drita Alibejaj, djali i saj Eriona Libejaj 44 vjeç dhe nipi Altiona Libejaj 18 vjeç. Ndërsa nga familja Dhana u plagosën 40 vjeçari Viktor Dhana dhe bashkëshortja e tij Maria Dhana 36 vjeçe. Dy prej të plagosurve nga familja Alibejaj ndodhen në gjendje më të rënduar, ndërsa të tjerët janë jashtë rrezikut për jetën. Godit nipin tim dhe djalin tim e thik. Pse se mbjellën një ulli plaka këtu? I thot plak, sa i thot, pse mbjell ulli thot? Se sa i ti tha plaka? Në qoftë jam gabim thot, vjen shtetit. Ai që nxjerrin godit e nipin, djalin e djalit, çet në vjeç, godit e djalit tim. Ne morëm me ambulancë pas spital. Pas ngjarjes, policia vuri në pranga 52 vjeçarin Kristi Dhana, i cili do përballet me akuzën plagosje e rënd me dashje, ndërsa u proceduan gëzim Alibejaj, Eriona Libejaj dhe Maria Dhana, të cilët do të gjykohen për plagosje të lehtë në bashkëpunim. Një aksident me pasojë vdekje u shënua sot përgjatë segmentit rrugor Qafmali Baramcuri, benzi me targa A206 AL doli nga rruga në zonën e njohur si Shkëmbi i Dardhës teksa ka rënë 50 metra në uner. Si pasojë e këtij aksidenti, ga humbur jetën drejtuesi i mjektit Mark Nika, rreth 70 vjeç, banor i zonës, ndërsa u lënduan një grua dhe një fëmijë pasagjer në mjet. Mësohet se gruaja dhe fëmia u transportuan drejt spitalit të Pukës jashtë rrezikut për jetën. Policia rrugore bëri të ditur se shkak për aksidentin mund të ketë qenë humbja e kontrollit të mjetit nga drejtuesi. Edhe më parë në këtë pjesë të segmentit rrugor që gjarpëron në mesin e maleve janë shkaktuar aksidente me pasojë vdekje. Konfindustria shqiptare ka mbështetur nismën e qeverisë për të ndërtuar hidrocentralin e Skavicës mbi lumin Drin me para nga buxheti i shtetit. Konfindustria kundërshton koncencione dhe thotë se PPP-t janë projekte problematike me mundësi të larta korrupsioni. Konfindustria ka mbështetur nismën e qeverisë për ndërtimin e hidrocentralit të Skavicës me financim publik. Përmes një njoftimi për mediat, administratori Qershor thotë se projekti i këtij heci është me përfitim ekonomik dhe rikthim të sigurt të investimit. Duke qenë se ndërtimi shtrihet në disa vite, Konfindustria gjykon se financimi me $600 milion mund të garantohet nga buxheti i shtetit ndonse vendi vuan pasojat e tërmetit të 26 nëntorit dhe pandemisë së koronavirus. Me këtë rast vlerësohet se financimi publik duhet shtrirë edhe në sektor të tjerë strategjik. Kjo mënyrë është e mirëpritur si alternativë më efektive në krahasim me projektet problematike dhe me mundësi të lartë korrupsioni dhe subjektivizmi, si partneriteti publik-privat apo koncesione të përdorura me shumicë deri tani, thot Konfindustria. Ai shton se investimet të kësaj natyre zbusin pasojat e krizave ekonomike. Ministrat Klosi e Margariti zhvilluan një takim operatorët turistik në parkun arkeologjik të Apolonis. Ulja e çmimeve për vizitorët në parqet arkeologjike dhe menaxhimi i mirë i vijës bregdetare ishin dy nga temat që ministrat Klosi e Margariti diskutuan me operatorët turistik të Fierit. Në vim të turit me operatorët turistik në mbar vendin, takimin e radhës, ministrat Klosi e Margariti e zhvilluan në parkun arkeologjik të Apolonis. Situata e krijuar nga pandemia kërkon rregulla, masa dhe shërbime të reja, tha ministri Klosi, teksa e cilësoi si të vështirë këtë sezon, i cili mund të lehtësohet vetëm fal masave që duhet të merren. Vijën bregdetar, një pasuri të jashtëzakonshme që ne kemi, ta kemi shumë të tepër të mirë administruar, ta kemi një pasuri e cila nuk është pasuri dhe mall pa zot dhe mund të zihet nga njëri dhe nga tjetri, por duhet të jetë një sistem i integruar, transparent i menaxhimit të saj, por që duhet prodhoj më shumë para në radhë parë për bashkinë dhe nëpërmjet këtyre parave plazhet pastrohet më mirë, të mirëmbahet më mirë, të shtohet siguria në plazhet tona, pra të kemi më shumë siguri në plazhet tona, por dhe të kemi më shumë higjenë. Nga ana e saj, Ministria e Kulturës Elva Margariti tha se ministria e drejtuar prej saj kishte marrë të gjitha masat për ofrimin e paketës së re të çmimeve, e cila përfshin vlera simbolike për vizitorët në parqet arkeologjike.
dhe muzet e vendit, duke stimuluar në këtë mënyrë turizmin lokal. Mendojmë që me këtë politikë të re, akoma më tepër dhe ato site të cilat nuk kanë qenë të vizituara, të bëhen sa më shumë pjesë e paketave tuaja. Kemi diskutuar këtë së bashku për disa muze, sikur dhe më Muzeun e Gjetit ka qenë një nga pikat ku dhe vetë tur operatorët kanë thënë që për çmimin që ju duket pak jo i aksesueshëm, do themi, për paketat e tyre, e kemi arritur të ashtin një çmim pothuajse simbolik. Operatorët turistik në të gjithë vendin nuk janë optimist për sezonin turistik të kësaj vere, teksa shpresa e vetme janë turistët vendas. E teksa kjo e diel u karakterizua nga hapja e plot pas masave shtrënguese si pasojë e pandemisë, qyteti i Korçës priti 10 turist, kryesisht nga Tirana. Vizitorët tregojnë se gjatë kësaj periudhe Korça ju ka munguar, ndërkohë që qyteti është gati për pritjen e vizitorëve besnik. Ndjekim raportimin e koleges Lorena Kodra. Korça e serenatave, e birës, po ashtu edhe shumë atraksioneve të tjera, këtë fundjavë ka tërhequr vizitor nga të gjitha qytetet e Shqipërisë, të cilët kanë bërë një pauzë për shkak të pandemisë, duke i munguar këtij qyteti për muaj me radhë. Por sot vizitorët, duke shijuar këtë ditë të ngrohtë në shoqërinë e njëri tjetrit, kanë të mbushur qytetin juglindor. Korça na pëlqen shumë dhe vim shpesh në Korçë. Edhe shikojmë inshallah me këtë turizmin që hapet tani, të shtohen gjërat, të hapen më mirë, se deri dje ishim të mbyllur 3 muaj, e nuk e di çfarë të them më tash. Ju ka munguar Korça? Na ka munguar se ne vim shpesh këtu, me thënë drejtën. Na ka munguar shumë. Qytet shumë i bukur, shumë i këndshëm, mrekulli, natyra shumë e bukur, edhe njerëzit janë shumë të mirë, vim shpesh. Ne kështë marrë malli për Korçën erdhëm. Në radhë të parë duhet largohesh ai çiksi më tepër nga Tirana, se ne jemi mësuar që lëvizim deri në Durrës, kthehemi brenda ditës, po e kishim të nevojshme një fundjavë të shkëputeshim fare. Po, shumë na ka munguar, prandaj erdhëm ta vizitojmë. Si po duket sot? Shumë bukur, një gjendje shumë e mirë. Duke qenë se turizmi është një nga sektorët më të goditur nga pandemia, qyteti juglindor do të rimëkëmbet shumë shpejt, pasi shfrytëzon më së miri turizmin gjithëtinor. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia i ka dorëzuar sot çelësat e shtëpisë së re një familje nga Baldushku që u shkatrua banesa nga tërmeti i shtatorit. Ai tha se së shpejti do të nis puna për shtëpitë e dëmtuara në muajin nëntor. Si jemi neve sot? Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i ka dorëzuar çelësat e shtëpisë së re një familje në Baldush, banesa së cilës u dëmtua nga tërmeti i muajit shtator. Ajo u ndërtua nga një bamirëse me nismën adoptoi një familje. Jam sot shumë i lumtur që Xhemali në Bajamja kanë shtëpinë e tyre të re. Nuk i zgjidhim gjitha hallet, po shtëpia është një nga hallet më të mëdha për t'i zgjidhur në jetë robi. Pra kemi rujt gjurmën, por ka dalë shtëpia më e madhe sepse muri nga kaq 60 metra është bërë kaq, kemi fituar goxha hapësirë. Sipas Veliait, pas mbarimit të shtëpive të dëmtuara nga tërmeti i shtatorit do të nis puna për ato të dëmtuara nga tërmeti i muajit nëntor. Ne do të nënshkruajmë kontratat me 7 kompanitë që janë kualifikuar, secili do t'i japim nga i fshat. Pra shtëpitë e nëntorit për Baldushku një kompani, për Ndroqi një kompani, për Pezë një kompani dhe për njësitë e Tiranës kështu me radhë. Dhe teksa ecin me këto shtëpi, unë besoj që do rikuperojmë në një kohë rekord brenda këtij viti me gjithë shtëpitë individuale, pra monofamiljare. Pastaj sigurisht do marrim kohën tonë edhe për të vazhduar me pallate. Në total në rrethinat e Tiranës janë dëmtuar më shumë se 800 banesa private. Bashkitë vazhdojnë të asistojnë familjet në nevojë me pako ushqimore për shkak të pandemisë, operacioni i cili do të vazhdojë edhe në vijim. Kreu i grupit parlamentar Teuland Balla ishte në Bashkinë e Gramshit, ku krahas 2500 familjave të ndihmuara, po përgatiten edhe 1500 pako të tjera ushqimore, të cilat do të shpërndahen sipas sugjerimeve të shërbimit social. Edhe pse në kushtet e hapjes totale, lufta ndaj COVID-19 nuk ka përfunduar dhe përrjedhoi as operacioni humanitar në ndihmë të familjeve në nevojë në të gjithë vendin. Familjet shumë të varfra, familjet ekonomia të cilëve është cënuar për shkak të pandemisë, por edhe familjet që jetojnë në fshat dhe kanë të pamundur të zbresin në qytet për shkak të transportit, po vijojnë të ndihmohen nga bashkitë në një proces i cili vazhdon tashmë prej 3 muajsh. Në Bashkinë e Gramshit që prej nisjes së pandemisë janë shpërndar 2500 pako ushqimore, ndërsa mbi 1500 pako të tjera janë në procesin e fundit të përgatitjes dhe shumë shpejt nis shpërndarja. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Teuland Balla dhe deputeti Anastas Angjeli ishin të pranishëm në procesin e përgatitjes së pakove ushqimore në Gramsh, teksa garantuan se procesi do të vazhdojë për aq kohë sa të jetë e nevojshme.
Edhe pse jemi në kushtet e hapjes, ne do vazhdojmë, kemi thënë prej ditës parë kësaj lufte, që ne do të gjendemi pranë të gjitha familjeve në nevojë në çdo cep të Shqipërisë dhe padyshim edhe këtu në Gramsh, ku me këto 1500 pako të fundit, unë mendoj që ne kemi arritur qëllimin bazë. Prandaj edhe mesazhi im sot këtu nga Gramsh është shumë i qartë që Shqipëria reale është kjo e njerëzve thjesht të zakonshëm, të cilët kanë nevojë për përkujdesjen e përditshme dhe kanë më pak nevojë për debatet e kota politike. Nga këto pako ushqimore do të përfitojnë familjet që janë zgjedhur nga shërbimi social kombëtar. 6 vite pas investimit, rruga Qendror, përmes të cilës lidhet rruga e Kombit me atë të Arbrit, ka pësuar amortizim masiv. Banorët thonë se me investimin u abuzua, teksa sot ata vuajnë pasojat e dëmtimit që porrit kostot për shkak të amortizimit që pësojnë mjetet e tyre. Aksi rrugor Qendror i ndërtuar si segment lidhës mes rrugës së Kombit dhe asaj të Arbrit, njohur ndryshe si korridori Matit, vetëm pak vite pas investimit madhor mbizotrohet nga amortizimi. Veç shembjes që ka pësuar një pjesë e trases, rruga karakterizohet thuajse në të gjithë gjatësinë e saj nga gropa që janë bërë shkak për amortizimin e mjeteve, duke rritur kështu kostot për përdëruesit e këtij segmenti të rëndësishëm në verilindje të vendit. Që kur rregullu, s'kanë 6 muaj, pastaj kështu është ba. Është vjedhur, është shkatru në kryt 2 mujve. E gërtë, tu vetëm ka hajdut lek, nuk ka qiltërsi, nuk ka sinceritet, nuk ka humanizëm. Ti bësh ti poplit mrekullueshëm këtë rrugë, ta nuk e bë serbi. Ka gropa deri në përlatë sipër, ka komplet gropa. Kanë pashur zhavor vetëm, jo tjetër një. I vjedhen këtë lek, qa që një zheve se ja? Qyrë në 2 metra mëdhetën, si a bon, sa bon, pak punimi janë bon, shumë do. Me shpërndësimit, qyrë ne s'ka pëtë kush fare, qyrë se a bon, kjo nuk është marrë për bazë. Aksi rrugor prej 34 km nga rësheni në shoshaj të Matit është ndërtuar në 2 lote, të cilët kanë përfunduar në qershor të vitit 2014. Por 6 vite më pas, rruga kërkon ndërhyrje për ta rikthyer në gjendje normale. Është ndar nga jeta mjeku i njohur i ortopedisë Panajot Boga, i vlerësuar me çmimin e artë të Republikës, profesor në Fakultetin e Mjekësisë dhe punonjës shkencor në Qendrën Spitalore Nën Tereza. Ai pati sjell në vendin tonë metoda dhe teknika kirurgjikale e mjekues ortopedike bashkëkohore. Autori disa botimave dhe përpunuesi 3 teknikave kirurgjikale, emrin e tij e mban shërbimi i ortopedi traumatologjisë në Spitalin Ushtarak. Në një mesazh mbushullimi, presidenti Gjyrmeta tha se mjekësia shqiptare humbi mjekun novator të palodhur, por edhe drejtuesin energjik dhe aplikuesin vizionar të shkencës progresive në fushën e ortopedisë, i cili la pas një trashëgimi të vyer e model frymëzimi për brezat e rinj të mjekëve. Protestat të shumta, kryesisht paqësore, janë mbajtur në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër racizmit dhe sjelljes policisë. Protesta janë mbajtur edhe në Australi dhe në disa vende të tjera të Europës. Protestat të mëdha paqësore janë mbajtur në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër racizmit dhe sjelljes së policisë për të 12 ditë radhazi. Protestat të cilat nisën si pasojë e vdekjes së afrikano-amerikane George Floyd. Dhjetra mira vetë marshuan në Washington DC, duke shënuar kështu protestën më të madhe në këtë vend gjatë këtyre ditëve. Forcat e sigurisë rrethuan shtëpinë e bardhë. Grupe të mëdha njerëzish u mblodhën edhe drejt Kongresit Amerikan dhe një moment i tensionuar u shënua teksa policia u përpoq të shpërndante protestuesit me tymuese. Turma të mëdha njerëzish protestuan edhe në New York, Chicago, Los Angeles dhe San Francisco. Ndërkohë mbajtën omazhe për Floydin në vendlindjen e tij në Karolinën e Veriut. Ai vdiq pasi një polis i vendosi gjurin në qafë për më shumë se 8 minuta, ndërsa Floyd përgjëroi se nuk mund të merrte frymë. Protestat të mëdha kundër racizmit u mbajtën edhe në disa vende të tjera në botë. Grupe të mëdha njerëzish u mblodhen në Angli pavarësisht thirrjeve të qeverisë kundër grumbullimeve masive për shkak të shqetësimeve për përhapje të mëtejshme të koronavirusit. Momente të tensionuara u shënuan mes protestuesve dhe policisë në Londër, teksa grupe të mëdha protestuesish u mblodhen para kryeministrisë.
Disa prej tyre hodhën mjete piroteknike drejt policisë. Policia me kuaj shpërndan protestuesit. Protesta pati edhe në Australi, Francë, Gjermani dhe Spanjë. Dy policë amerikanë akuzohen për sulm të shkallës së dytë pasi u filmuan duke shtyr një protestues 75 vjeçar i cili u rrëzua dhe u dëmtua rënd. Ai vijon të jetë në spital në gjendje të shndrueshme, ndërsa dy policët, Aaron Torgalski dhe Robert McCabe, të cilët janë pjesë e ekipit të emergjencës, janë pezulluar nga detyra dhe po hetohen në gjendje të lirë. Disa nga kolegët e tyre, 57 persona, kanë dhënë më pas dorëheqjen si kundërpërgjigje për pezullimin nga detyrat të dy oficerëve. Ndërkohë rreth 100 vet, përfshirë policë dhe zjarfikës, kanë protestuar jashtë gjykatës që u dha vendimin për dy policët në mbështetje të tyre. Italia është përfshirë nga protestat të dhunshme kundër reagimit të qeverisë në koronavirusit. Përplasje mes policisë dhe protestuesve janë shënuar në qendër të Romës, teksa demonstruesit bënin thirrje për dorëheqje të qeverisë. Një protest nga ekstremistët e djathtë në Itali kundër reagimit të qeverisë ndaj koronavirusit ka përfunduar në përplasje të dhunshme mes policisë dhe protestuesve. Përplasja në qendër të Romës nisi pas një përleshjeje mes demonstruesve. Policia u kundërpërgjigj me ujë gaz lotësiellës dhe arrestoi disa vet. Disa demonstrues hodhën shishe gurde e tymuese drejt policisë, gazetarëve dhe fotografëve dhe i cilësuan gazetarët si terrorist. Qindra vet marshuan teksa i kërkonin qeverisë të dorëhiqet për mënyrën se si e menaxhoi krizën, dëmit që ju bë ekonomistë dhe mbylljes së disa vendeve të punës. Një protestues u shpreh se po kërkojnë të rikthejnë dinjitetin e Itali. Ndodhemi këtu në mënyrë që e gjithë bota ta kuptojë se sot në Itali çdo kategori e punonjësve është shkatruar nga një qeveri që në fakt nuk bën asgjë në interes të italianëve. Është shprehur protestuesi. Italia ka hyrë në fazën finale të lehtësimit të masave të izolimit, duke lejuar udhëtimet brenda vendit dhe hapjen e kufive ndërkombëtar. Kryeministri italian Giuseppe Conte është shprehur se qeveria po punon për të dhënë sa më shpejt pagat e premtuara dhe u zotua për një reformë serioze të taksave. Ndërkohë, dyqanet, kafenet dhe restorantet janë rihapur tashmë dhe atraksionet turistike kanë nisur të mirëpresin turist. Italia është një ndër vendet në botë që u godit më rënd nga koronavirusi, teksa deri tani rreth 234.000 vet janë infektuar dhe mbi 33.800 vet kanë humbur jetën. Tirana nuk ndalet dhe hedh një tjetër hap të sigurt drejt titullit kampion. Gjithçka e lehtë për Bardh dhe Blut që kaluan 5-0 transfertën kundër luftëtarit, duke ruajtur diferencën plus 9 pikë në krye të renditjes, kur mbeten vetëm 8 javë nga fundi i sezonit. Nuk kishte histori sfida në Gjirokastër, ku miqt vrangarën me 3 gola që në pjesën e parë, Vangjeli, Kobina dhe Hasani gjetën rrugën e rjetës, ndërsa mëtej vijuan edhe në llogaritë e Tiranës mungon një 11 metësh i humbur nga go. Gjithsesi, me rikthimin në fushë të besuarit e Gbos, plotësuan goleadën me baktën nga pika e penaltisë dhe Dunga. Me këtë fitore Tirana ruan diferencën me Kuksin që mundi në kryeqytet 3-1 Partizanin, duke zhytur në krizë kampionët në fuqi. Në limitet e pjesës së parë, Abaza e kaloi miq në epërsi, ndërsa pas pushimit autogoli i Boldorja vështirësoi punën të kuqve. Shanset e të zotëve të shtëpisë për të evituar humbjen u shuan nga Etemi që thelloi në 3-0 avantazhin e Kuksit. Vetëm për statistika vlen goli i Solomon, teksa nga kampion tashmë Partizani e sheh veten në zonën e play-out. Vazhdon serin pozitive Skënderbeu që me fitoren 1-0 në fushën e flamurtarit ngjitet në vendin e tretë, ndërsa firmos zyrtarisht rënien e skuadrës vlonjate në kategorinë e parë. Qëndron në garë për Europën edhe Laçi pas suksesit 5-2 kundër Vllaznis, ndërsa Byli si dha një goditje të rëndë Teutës duke fituar 1-0 me një gol në limitet e kohës së rregullt. Nga që Bushaka, autori i dashur i më shumë se 30 librave për fëmijë, rrëfen 2 titujt e rinj që ka shkruar dhe kujtimet e rinisë së largët me Vaçe Zelën e Mentor Xhemalin, ndërsa i qershori është shpallur muaj letërsisë për fëmijë. Bushaka këshillon si duhet ju qasemi të vegjëlve.
Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit e ka shpallur qershorin muajin e letërsisë për fëmijë, duke ja kushtuar nismat librat e kohëve të ndryshme për të vegjëlit. Përgjatë këtij muaji, Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit ka konceptuar një maraton aktivitetesh, të cilat synojnë që të nxjerrin në pa libra apo autorë të çmuar që kanë bërë historinë e letërsisë shqipe për fëmijë, duke filluar që nga Konstantin Kristoforidi, nga historia e rilindjes në Infrashëri, për të vijuar me Dionis Bubanin, Gajqo Bushakën, Adelina Mamaqin apo shumë autorë të tjerë. Vetë autori i dashur i disa brezave tashmë 77 vjeçar rrëfen procesin e të shkruarit gjatë pandemisë. Më pak të vdrime se fillojmë qajmë në tash në këtë moshë. Krimtaria vazhdon, po. Unë tani mbarova një libër, sepse ishte një 2 muaj ngujuar si gjithë tjerët. Atje edhe me një titull Giganti i fshet, që Covid-19. Dhe letërsi për fëmijë pa Covid. Gigant keq të dëmton. Edhe disa masa për të mbrojtur, por duke ja thënë me humor, se më herë fëmijët i thonë për të thuaj bëj këtë bën kundërtën. Merrem me jetën e këtyre, me ngujimin më shumë. Kanë shpjeguar këta mjekët bile më herë më shumë se ç'duhet, sepse ndonjëherë ngatrojnë edhe njëri tjetrin. E kam dorëzuar këtu do ta pëtojnë të qendrës. I njohur gjërësisht për çufën, Bushaka njofton një titrullësim të personazhit. Në shtëpi e Batuzi Qabe kam dorëzuar librin e fundit të ciklit të Shufës, që është Aventurat e Shufës në Amerikë. Po, ka shkuar për shkunja 50 vjetë, atje 50 vjetë pa. Atë libër punova 23 vjetë. Dhe tani 3 vjetë e gjysmë punova për këtë tjetën që kam të shirët 4 vjetë. Edhe ndoshta punoj edhe nga dalë. I vetmi libër që kam bërë shpejt është ky Covid-19, po ky 30-40 faqe është. Shqetësimi në rritje për mungesën e lexuesve qofshin këta edhe të vegjël e bën shkrimtarin të jap disa këshilla. Letërsia për fëmijë, nëse është vërtet letërsi, ka shumë rëndësi në 2 aspekte. Spari themun, fëmia mëson gjuhën. Pra në qoftë se ti në librin e ke bërë me një gjuhë të pastët, të rregullt, me fjalë që ky duhet t'i kuptoj për moshën që ka. Kyta është, në qoftë se shkrimtari ka ditë përdori humorin, kjo është gjë e mirë sepse batutat të ndryshme atë edhe i përdor qoftë edhe në hartimin që ka bërë ty, edhe në biseda, edhe i vetë bëhet më interesant. Edhe vetë mirë, e kuptojnë fjalë shumë më mirë se ne. Ai ishte shumë të rëndësishme për shtatin e letërsisë sipas grup moshave. Unë botova një libër me vjersha për kopshtet, pse i kuqeni. Më ka lodhur më shumë se libra tjerë, sepse jam detyruar të numëroj edhe fjalët. Se në qoftë se ky fëmijë ti e shkruan librin për fëmijët e kopshteve, dhe kjo është azem deri në moshën 5 vjeç ande, fjalorin që do të përdorë ashtu duhet ta kuptoj ai, sepse libri bëhet për te. Nuk është kjo punë t'ja përkthej gjyshja, nëna, nuk fëmia duhet të jetë i pavarur vetë, ta marrë librin ta shikoj, o të qesh, o të qaj kur i ton, ose ta hedhë fare nëse nuk i pëlqen, po vetë ama. Jo të ndikohet nga tjerë sepse në përgjithësi fëmijët nuk duan tutel për këto gjëra. Po i the shifte, atë e shef majnë në këpucës dhe nuk shef as ekranin në njerë. Me këtë rast, ai bën dallimet mes fëmijëve të ditëve tona dhe vetë fëmijërisë të ditë largët në kohën e pas luftës. 10 vjeçare sot më duket sikur ka lindur me universitet mua, po ndryshe ke ne në kohën tonë. Unë mezi pritja të vinte ora 2, se në orën e 2 dinin pushim të madhe në Undra. Atë kohë kështë sjell këtu kushqime në Shqipëri, sepse Shqipëria u randit në shtetet fitimtare. Kështu që na jepshin qumësh pluhur në shkollë, bënin gati qumësh ata, edhe një lloj biskoti që quhesh galet. Na ngopte edhe. E mes dallimeve ai gjen të pamundur të udhëzojë se si t'i afrohen fëmijët letërsisë. E kam shumë vështirë të them se tashti është një kohë vështirë. Unë kam parë fëmijët që thonë kaq diqim këtu, kaq këtu, që do të thënë fjala vdekje tashti fëmijët po mësohen më shumë se sa gjatë gjithë kohës atje. Se s'përdor të njëri në të fëmijët fjalën vdekje atje, shumë rrallë. Bitë shqiptarët kanë një gjë shumë të mirë, në për vdekje, në për varreza nuk i marrin fëmijët. Kur pyetet pse ai qëndroi gjithnjë te letërsia për fëmijë pa dal kurrë drejt rrugëve të reja, ai përgjigjet.
Ndoshta është edhe një prije time e natyrës, është një lloj prije. Më kujtohet një herë kompozitori Limos Dizari, kam pas misimet, po tani është larguar edhe. Më kërkoi një tekst këngë për të rritur. Kur e mbarova atë, e lexuam, kishte dalë prapë për fëmijë. Ai e bëri këngën prapë për fëmijë dhe në festivalin e Shkodrës atëre e këndoja Digje Brea, ishte i ri fare. Dhe mori çmimin e parë. Çmimin e parë do të merrte edhe teksti Bushakës, ndonse ai vetë ishte një juri dhe sot me humor tregon gjithë prapaskenat e një festivali. Unë isha në juri, dhe po ishte Vaqezela, ishte Bentor Gjemali, ishim kështu autoritete, i jipe shumë rëndësi festivalit fëmijëve atëre. Kryetari i jurisë ishte një Bekim Gaçe, por i mirë, ish kryeredaktori i Pionerit, edhe po njëri shumë kështu mëra kornizave. Po ndoshta atë kohë duhet që ashtu t'ishe. Ai ishte më mirë nga ne, si tush. Kur fillon çmimi i teksteve, unë i thash dal për jashtë tash se kam tekst vet. Jo, thon Mentor Gjemali Vaqe rre ty do s'ka ne gjë fare. Mirë, tash atëre po propozoj unë i pari. Po fort, unë mendoj se çmimin e parë ta marrë Gajo Bushaka. Vetëm unë mund të qerasoj dhe tjetë si një të hiqë. Unë ngritën nga 2 duar. Vetëm kryetari u habit. I thot Vaqe, po ta kisha propozuar unë, thot ti do ta pranoja për një herë, thot, po tash vetëm se e tha ky, thot, ju mor goja çka. Kështu që ma dha çmimin e parë atëherë. Ishte 1000 lekë vjetra ato. Kur pyetet nëse ka mbetur fëmijë i përjetshëm edhe fal asaj që shkruan, Bushaka përgjigjet. Po më ka thënë dhe i me shoqe, ti nuk rritesh kurrë. Kështu ka mbetur. Pos takimeve letrare qershor i librit për fëmijë do të ketë edhe një fond të veçantë që i kushtohet botimeve në këtë lëmi. Do të japi mundësi autorëve dhe botuesve shqiptar që të botojnë vepra të letërsisë shqipe për fëmijë. Synojmë dhe shpresojmë që në këtë të grand tonin të aplikojnë sa më shumë, ta bëjmë letërsinë shqipe për fëmijë interesante dhe të joshim autorët e rinj që të shkojnë drejt kësaj gjinie ku le të themi kemi pasur një traditë të çmuar. Kemë rritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër ju rikujtoj si gjithmonë të klikoni në balkano.com, aty njiheni në kohë reale me lajmet më të fundit. Mund të dëgjoni online në Radio News 24 apo të shfletoni online gazetën shqiptare. Gjithashtu mund të na ndiqni duke e klikuar në live streamin ton. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.